Cilat janë lajmet më të fundit nga Beogradi? Vazhdojnë protestat. Vazhdojnë protestat, situata vazhdojnë që të tensionohet dite më shumë dhe kemi një rezistencë edhe më të madhe dhe më të organizuar të opozitës në Serbi dhe duke që si pas paralajmërimeve do të kemi situatë të ngjashme sikur sot, madje mund të kemi edhe rezistencë edhe më të fortë ditëve në vijim. Vazhdojnë Dragan Gjilas dhe drejtuesit e tjerë të opozitës të jenë në grevuri apo ishte thjesht një paralajmërim që do të hynin në grevuri? Disa nga eksponentët politik të opozitës janë fut vetëm në grevuri. Në fakt ka qenë një deputet e cila ka marrë edhe ndihmën mjekësore dhe unë besoj se edhe format të tilla të paraqitjes së protestës do të vinë dhe do të rriten nga opozita serbe, e cila është e vendosur që mos ta njohë rezultatin e këtyre zgjedhjeve të 17 dhjetorit, sidomos në kryeqytetin e Serbisë në Beograd. Në mos të gabojmë, Vučić dhe të vetët, do mbështetësit e vetë, partit satelitet të ti, kanë marrë 26%, ndërkohë që partia e parë e opozitës ka marrë vetëm 23%, pra gjysmën. A mendoni se do në është një protest jo fort bindë se kjo e opozitës nëse kemi parasysh këtë diferencë kaj të madhe? Jo, në fakt, tashmë partia Vučićit është partia shtetë, është ajo e cila kontrolon çdo gjë. Dhe ky rezultat madje, si pas bindjeve të tona, është dashur që të jetë edhe më i lartë në favor të Vučićit për shkak që kontrolon gjithë shka në Serbi. Pra përfshi edhe komunat, mbi 90% të bashkive në Serbi. Pra gjithçka është në shërbim të tij. Dhe prandaj ky rezultat normalisht që është i kontestueshëm dhe duken që do të kemi situata ku edhe mund të ripërsëriten zgjedhjet në disa bashki ose në kryeqytet. Është ndër herët e rralla ku edhe faktori ndërkombëtar paraqet vërejtjet e tyre sa i përket të procesit të zgjedhjeve në Serbi. Dhe kjo është një sinjal që është po pozitiv normalisht edhe nga komuniteti shqiptar në Serbi. Në perceptimin tim është ajo që po tenton opozita gjatë këtyre protestave, siç duket po përpiqet të përsërisë atë që bëri opozita serbe në dimërin e vitit 2000, pra pushtimin e parlamentit, të institucioneve, pas zgjedhjeve të kontestuara mes Koštunicës dhe Miloševićit. Ka ngjashmëri apo gaboj unë? Në fakt, në kohën e fundit, kemi pas protesta të shumta, të cilët janë përsëri paknaci të vazhdueshme ndaj pushtetit të Vučićit, dhe tashmë kemi edhe protesta të cilët duken se janë shumë serioze, se ato të cilët kanë qenë më herët, sa i përket të zgjedhjeve të 17 dhjetorit. Duke që është një opozitë e bashkuar, duke që edhe organizatet të ndryshme, po ju bashkan gjitën këtyre protestave, edhe për kundër qasjes aspak korekte që ka presidenti Vučić edhe ndaj këtyre protestuesve, ndaj këtyre protestave. Ndërkohë, në fakt në syrin tim, unë nuk shoh diçka pozitive në çfarëdo gjë që po ndodh në Serbi, sa i përket shqiptarëve. Do të pyes dhe për atë, bila e dohet pjesa më e rëndësishme e bisedës, por të qëndrojmë te tabloja e përgjithshme, tabloja në Beograd. Si janë të ndara? Dihet që aleatët e Vučićit kanë një mbështetje të qartë nga Moska, po opozita e Vučićit ka mbështetjen perëndimore apo perëndimorët janë të baras larguar nga palët? Në fakt, në bazë të reagimeve të cilët kanë ardhur nga disa qytete evropiane, ne kuptojmë se ekziston një mbështetje të paktën morale për opozitën në Serbi. Madje Vučić në disa deklarata është deklaruar se këto protesta po i bëjnë disa shërbime të caktuara të fuqive evropiane. Pra duket qartë që ai të paktën po mundohet që të krijojë një teori të rreme,
sekinë se këto protesta në Serbi, po i organizojnë fuqi të perëndimore në dëm të tij dhe në dëm të shtetit të Serbisë, por që jam i bindur se absolutisht nuk është e vërtetë. Në thelb, unë nuk shoh një dallim të madh të politikë bërjes as nga opozita dhe absolutisht as nga ej. Duket që kjo opozita cila ka arrit suksesin më të madh në këto zgjedhje, duket një qase pak më perëndimore, por në thelb përsëri ekziston ai dyshimi i madh se sa nuk mund kanë qenë shqiptarët, çështja shqiptare, raportet serb-shqiptar, tem e këtyre zgjedhjeve të 17 vjetorit. Në fakt, në Lugin të Preshevës, si edhe në zgjedhjet e fundit, pra në zgjedhjet e vitit 2022, shqiptarët dolin në dy lista në zgjedhjet parlamentare. Të lutem, Nevzat, do një qëndrojmë kësaj pyetje. Do pa. Argumentat politike që ka përdorur, që kanë qenë në fushatën elektorale të opozitës serbe dhe të Vučićit, kanë pasur argumentat të tila si marveshja me Kosovën, apo incidenti Banjskës, apo një marveshje historike me Shqiptarët. Kanë qenë teme jo, bisedimeve e zgjedhjeve? Në fakt, unë, si pas bindjeve të mija, si pas asaj dhe që kemi dëgjuar në debatet publike, gjua sa më nacionaliste që ka qenë e shprehur nga cili do ta bërë politik serb në Serbi, duke se ka marrë mbështetjen më të madhe në popull. Kujtojmë që presidenti serb edhe në si kryetem të fushatës së tij ka pasur që nuk do ta njohim pavarësinë e Kosovës në asnjë rrethon dhe për asnjë çmim, por e kemi pasur edhe opozitën e cila sa i përket Kosovës e ka pasur një deklarim shumë të qartë që madje presidentin serb e kanë quajtur si shumë tolerant sa i përket çështës së Kosovës. Pra, në këtë aspekt ne nuk shohim asnjë ndryshim nga cili do ta bër. Të kuptova. Kalojmë në Lugin, të kuptova. Kalojmë në Lugin. Don vetëm një mandat që u mor nga Shuaib Kamberi. Është rezultati i kënaqshëm për shqiptarët e Luginës? Jo, absolutisht jo, për shkak që Lugina Preshevës ka potencial që të dërgoj tre më shumë deputet. Përse nuk arrit? Nuk arrit për shkak që subjektet politike shqiptare në Luginë Preshevës nuk arritin që të formojnë një listë vetme për këto zgjedhje parlamentare. Pra, ashtu sikur se në vitin 2022, edhe në vitin 2023, shqiptarët dolën në dy lista, dhe frika ka qenë jashtëzakonisht e madhe për shkak të daljes jashtëzakonisht e madhe të qytetarëve në këto zgjedhje që mos të marrim asnjë deputet, por në fund për fatin tonë të mirë do ta kemi një zënë në parlamentin e Serbisë, normalisht që si rezultati është absolutisht jo i kënaqshëm. Por pse nuk u arrit në një listë të përbashkët? Përplasje mes reflektimi, përplasjeve mes Kurtit dhe Ramës? Në fakt, ka qenë fillimisht një përplasje mes dy subjekteve më të mëdha politike në Luginë të Preshevës, që ka qenë partia e Shoqit Kamberi dhe partia kryetore të komunës së Preshevës, Shqipërim Arifi. Pra, debati më i madh ka qenë se kush do t'i prijë kësaj liste, nuk ka arrit në një ujdim mes këtyre dy subjekteve, edhe për kundër insistimit edhe të qeverisë së Kosovës, e në fund edhe të një angazhimi nga ana e drejtë për drejtë nga ana e ministrit të jashtëm të Shqipërisë. Pra, edhe përkundër atyre angazhimeve, shqiptarët e Luginës së Preshevës nuk arritën që të dalin me një listë të vetme në këto zgjedhje. Pra, për tonit diplomatik që po përdor Nevzat, që ta kuptoj qartë, Shqiprim Arifi donte të ishte i pari në listë me çdo kush, ndryshe dilte listë më vete. Kjo ka qenë thelbi i negociatave. Në fakt, ai është thirrë në një marrëveshje të Tiranës, e cila ka ndodhur në vitin 2020, e cila është arritë nga ministri i jashtëm Gent Sakaj. Në atë kohë, një nga kriteret për formimin e listës ka qenë që radhitja të bëhet në bazë të forcës politike. Dhe kjo ka qenë insistimi i Shqipërim Arifit se subjekti i tij është subjekti aktualisht më i madh në Luginë të Preshevës dhe ai duhet i prijë listës. Ndërkohë, ky ka qenë, për këtë arsye, ai ka kërkuar që në këtë listë të jetë bartës i kësaj liste. Ndërkohë, kemi pas një blok tjetër, i përbërë prej 5 partive politike, të cilët e kanë mbështetë deputetin e drejtanëshëm, faktullet të ashëm, Shoqit Kamberin. Po,
Duhet të jem shumë korrekt. Përveç betejës se kush do t'i pri listës, këtu ka dallim sa i përket edhe koncepteve dhe politike. Pra Cilat janë koncepteve ato? ai që përfaqëson Shaib Damberi, i cili është që duhet vazhdojmë rrugën e rezistencës sa i përket qasjes diskriminuese të Serbisë, dhe qasjes së tjetër të Shqipërimit, i cili mendon se duhet të zgjejmë një zgjidhje tjetër të komunikimit në raport me qeverinë e Serbisë për zgjidhjen e problemeve të Cila qasje tjetër të tipit Sinan Asani? Tani unë nuk dua që po, okay. Të por, komentoj. Por gjithsesi vetëm një mandat, por shqiptarët patën mundësi të votojnë të gjithë shqiptarët e Luginës? Jo, në fakt duhet të përmend disa nga arsyet që kanë ndikuar në rezultatin përfundimtar. Pra, ajo që duhet të përmend është që krahas zgjedhjeve parlamentare në shumicën prej komunave në Serbi janë mbajtur edhe zgjedhjet lokale. Përfshi edhe komunën e Medveqës, ku atje tashmë shumë vite udhëheq partia e Vučićit. Pra, në këtë komunë kemi pas... Pra, je duke thënë që përbërja demografike në Medveqë është përmbysur, shqiptarët janë minoritet brenda këtij qyteti minoritar? Absolutisht po. Do më thonë, për shkak si rezultat i procesit të pasivizimit, Serbia ka arrit, autoritetet serbe kanë arrit që të defaktorizojnë shqiptarët. Qa është ky procesi dhe pasivizimit? Pasivizimi adresa nuk kupton kur autoritetet serbe, konkretisht Ministria e Mbrenqme, Policia, troket në dyrt e shtëpive, dhe në rast se nuk qëllojnë ose nuk janë aty duke jetuar për momentin përkësisht shqiptarët në ato familje, atër fillon procesi i pasivizimit. Target i këti procesit janë shqiptarët të cilët jetojnë, shqiptarët e Luginës Preshevës të cilët jetojnë në Kosovë. Dhe si rezultat i këti procesit pasivizimit, ne imaginoni në zgjedhjet lokale në komunën e Medveqës, e cila në këtë komunë ka dalë vetëm një listë shqiptare për zgjedhjet lokale dhe ka arritur që të marrë vetëm 325 vota. Ekziston një numër i madh i shqiptarëve të Medveqës të cilët kanë hezituar që të vinë të votojnë në Medveqë për shkak që në momentin që ata vinë dhe paraqiten para kutive të votimit, ata fillojnë dhe identifikohen nga autoritetet serbe dhe pastaj fillon procesi i pasivizimit. Një situatë ngjashme ka ndodhur në vitin 2015, ku në mënyrë të organizuar shqiptarët që Medveqës që jetojnë kryesisht në Kosovë kanë shprehur dëshirën e tyre që të vinë dhe të votojnë në Medveqë. Ata janë penguar në kufirin Kosovë-Serbi dhe përveç kësaj janë identifiku personat e cilët kanë dashur që të votojnë dhe ndaj tyre kanë fillu procesi i pasivizimit dhe kemi të bëjmë me mbi 4.000 adresat e cilët janë pasivizuar në Medveqë. 4.000 adresa, do në 4.000 familje janë fshirë? Janë fshirë. Mbi 4.000 dhe kemi statistika dhe edhe që të flasim mbi këtë shqipër. Sa adresa ka Medveqja gjithsej? Tani, variojnë statistikat të ndryshme, po ajo që duket është që do duhet të ishen mbi 9.000 shqiptarë në Medveqë, por statistikat e fundit flasin se atje pjesa më e madhe e qytetarëve janë pasivizuar. Dhe ky pasivizim ka zgjatë disa vite, ndërkohë pasi që autoritetet e serbe kanë arritur që të defaktorizojnë shqiptarët atje, procesi i pasivizimit ka filluar tashmë të jetë shumë i theksueshëm në komunën e Bujanosit. Po ju e keni ngritur zërin në Tiranë, në Prishtinë, në Vjenë ku është Selia ose OBS, në Washington, në Bruxelles, ku përgjigje keni marrë? Absolutisht po, madje ka dhe raportin ndërkombëtare përfshi edhe raportin e Singjit i cili në raport me pasivizimin e adresave fletëshorë që ka të bëjë me shkelje të drejtave të njerëzit. Në kohën kur ka qenë ministër Gjergj Cakaj, ne kemi pas një agent të tij i cili është angazhuar drejt për drejt dhe e ka trajtuar këtë fenomen. Për këtë fenomen normalisht janë të njohur të gjitha ambasadat, faktorët ndërkombëtar që janë në Serbi. Normalisht që e kemi njoftuar me fakte edhe qeverinë e Kosovës, edhe qeverinë e Shqipërisë dhe është një tendencë e hapur për spastrim etnik në të ndaj shqiptarët në Serbi.
Më shpjego pak këtë doon në pasivizimin e adresës, përveç shumbjes së së drejtës për të votuar. Çfarë pasojë është tira ka do? Humbet dhe shtetësin komplet? Po, pas një procesi, pas disa videove, pa tjetër që humbet edhe shtetësin. E qartë. Po, faktikisht ka fillu që të ketë një spastrim etnik në Luginë Preshevës, dhe kjo përndodhë fatkecisht në një kohë kur Serbia është në proces të për në bashkimin evropian. Shqipëria dhe Kosova, çfarë duhet bëjnë në këtë rast? Absolutisht a mund të ndalojnë të proces të pasivizimit adresave? Në fakt, ajo që do duhet të deklaroj është që nga pikpamja e jashme, duke që raportet Serbi-Shqipëri janë më të mira se kur doherë, por fatkeqësisht këto raporte nuk kanë ndikuar në përmirësimin e jetës së qytetarëve shqiptarë në Serbi. Këtu diskriminimi ndodh vetëm për një arsye, vetëm për shkak të përkatësisë tonë etnike, dhe Shqipëria përveç detyrës kushtetuese që ka, ajo e ka dhe një obligim shtesë për shkak që ky diskriminim ndodh vetëm për shkak të përkatësisë tonë etnike. Prandaj do të duhet që Ministria e Jashtme të jetë shumë më aktive dhe të jetë shumë më prezente dhe ta sensibilizoj botën me këtë fenomen i cili po ndodh vetëm ndaj komunitetit shqiptar në Serbi. Ekzistojnë shumë komunitete të tjera në Serbi, por që nuk i kanë këto probleme dhe këto sfida të cilat i kanë shqiptarët në Serbi. Mbaj mend që rreth 8-9 vjet më parë kur kryeministri Rama vizitoi Preshevën, premtoi ndërtimin e një materniteti aty. Është ndërtuar ai? Në fakt është ndërtuar, nuk është shumë funksional për shkak kapaciteteve të dobta. Qeveria e Kosovës dhe qeveria e Shqipërisë mbaj mend që kanë dhënë një fond që ka qenë diku nga 50.000 euro, normalisht një shumë kredit e vogël e cila nuk ka mundur që të bëj mundur që të ketë një maternitet shumë funksional, pra shqiptarët vazhdojnë që sa i përket lindjeve pra, ta lindjet vazhdojnë të ndodhin në vrajin tani. Në vrajin, vazhdojnë të ndodhin në vrajin. Qartë. Po në ndërkohë, një nga shqetësimet tuaja kryesore ka qenë njohja e ndërsjellët e diplomave. Për shembull, ju shqiptarët e Luginës don studioni dhe keni studiuar në Universitetin e Prishtinës, Universitetin e Tiranës, dhe këto diploma nuk ju njiheshin nga autoritetet serbe për të punuar në administratën dhe në institucionet publike të Serbisë. Dhe njohja e ndërsjellët e diplomave mes Shqipërisë dhe Serbisë ka qenë një nga marrëveshjet e mëdha të trumpetuara në kuadrin e Ballkanit të Hapur. A është bërë funksionale kjo marrëveshje? A mundet doon ju tani doon që të diplomuarit me diploma në universitetet shqiptare të nisni punë në Serbi? Në fakt, diplomat e vetme të cilët nuk janë njohur nga Serbia kanë qenë diplomat e Kosovës. Diplomat e trimit të Kosovës dhe Luginës Preshevës të cilët kanë studiuar në Kosovë. Po ajo që duhet të them është që numri më i madh i të rinëve të Luginës Preshevës kanë studiuar dhe vazhdojnë të studiojnë në Kosovë për shkak të pozitës gjeografike edhe për shkak të afërsisë të tjera. Edhe për shkak të kostos më të ulët të shkollimit. Ndërkohë sa i përket diplomave të Shqipërisë nuk kanë problem në momentin kur të rinët e Luginës Preshevës mbarojnë studimet, atëherë ata fillojnë procesin e nostrifikimit dhe normalisht që ato diploma njihen. Pastaj sipas pas marrëveshjes e cila është arritur në kuadrin e Open Balkan, normalisht që procedurat edhe janë lehtësuar, por që problemi vazhdon të mbetet i madh i diplomave të Kosovës. Imagjinoni, për shkak që nuk po njihen diplomat e Kosovës, neve nuk po kemi mundësi që ti mbulojmë as ato pozicione, as në ato institucione ku ne udhëheqim. Për shembull në komunën e Bojanocit ku udhëheqin shqiptarët, në komunën e Preshevës ku udhëheqin shqiptarët, ndosht që punëtorë të ndryshëm në sektor të ndryshëm kalojnë në pension dhe nuk kena mundësi që ti mbulojmë këto pozicione për shkak që shumë kuadra, shumë profesionistë, të cilët i kanë përfunduar studimet në Kosovë, nuk i njihen diplomat. Qartë. Çfarë do të doni të shtoni në fund të kësaj bisede? Unë besoj që në këtë moment mbështetja e Shqipërisë është jashtëzakonisht e domosdoshme. Kur po flas e Shqipërisë, flas jo vetëm për politikën, flas edhe për mediat. Shqiptarët në Luginë Preshevës, gjendja shqiptare në Luginë Preshevës ka nevojë për që të zërion që të ketë jehon. Prandaj me shumë kënaqësi prita
një moment që të paraqitem edhe në emisionin e juaj. Sepse vërtet ajo që ndodh është që është duke ndodh ndaj shqiptarëve në Serbi i ka prerë kufijtë e racizmit, prandaj kemi jashtëzakonisht nevojë për mbështetje nga e shteti shqiptar. Normalisht që unë kam pas një takim edhe me ministrin e jashtëm dhe pres që Shqipëria të jetë shumë, shumë, shumë prezente se sa në vitit e kaluar në luginë të Preshevës. Falenderoj shumë për intervistën.